e njëjta këngë, i njëjti tekst, e njëjta melodi por dy këngëtare. Çfarë bëri autori kësaj këngë Korrap Fraqiri? Si ka mundësi të njëjtën këngë ta posedojnë që të dyja? Por më shumë detaje se si erdhi puna deri këtu, na flet vet Korrap Fraqiri. E ndjekim bashkë materialin e përgatitur nga kolegu im Florian Halili. Urunjohem, si të dehur me dorë për dorë, sy me sy, beshëna mbi ne të dy. Urunjohem, si të dehur me dorë për dorë, sy me sy, beshëna mbi ne të dy. E njëjta këngë, i njëjti tekst. Ajo që ka ndryshon është këngëtarja. Autori Korrap Fraqiri këtë këngë krijoi fiks para 4 vitesh. Dhe në aso kohë krijimin e tij po e këndonte Valbona Qellapeku me titull të këngës E njëjta sikur dje. Ndërsa sot pas 4 vitesh të njëjtën këngë e këndon Anita Musliu me titull Dangerous. Valbona pak naqër ma se shfar bëri Korrapi u adresua tek ne, ndërsa Korrapi ka diçka për të në thonë. Në vitin 2010 është kriju një këngë, është kriju një melodi dhe tekst nga pjesa ime dhe një orkestrim nga dikush tjetër për një këngëtare Valbona Qellapeku. Dhe pas 4 vitën, e njëjta këngë, e njëjta melodi dhe tekst, jo orkestrim, jo incizim, jo miksim, jo gjona tjera, unë kam shprej dëshiren, falas, gjithmonë falas, duke ja dhonë Anita Musliut. Arsyeja shumë e thjeshtë, sepse kënga dhe melodia së e këngës për mendimit e më shumë e bukur, më pëlqen shumë, dhe nuk ka dalë në pah aqë sa ka pas mundësi me da. Ndryshë nga Korrapi, Valbona unë djetë me ruar kur pa këngën e sajt ta këndante dikush tjetar. Jo më di shumë kesë se ato dhe më thonë përshkon dhe që e punë e jam krejtë. Në ardi kush tjetër, pa u kumë stoptu me mund, pa ditu në kur gjurë. Nga irdhe ideja që pas 4 viteve të rikthehe njëjta këngë në ekranet televizive. Mos ndoshta arsyeja është ajo që kjo këngë nuk u dëgjua sa duhet në kohën edhe kur dolë në tregë. 4 vite unë besoj që janë të bollshme për të harru një këngë dhe për të dalë në një mënyrë tjetër. Kuptohet që kënga Dangerous është e orkestruar dhe e miksuar një falendërim të veçantë për Anton Nuën ose DJ Newtonin, që e ka riorkestruar këngën, e ka faktikisht ai ka qenë ideatori i përpunimit edhe një herë të këngës, dhe me një përpunim aq të bukur të sjellën në dubstep tash, edhe një pop atëherë, kemi bërë që kënga domethënë dal prapë në skenë. Këngë identike e kënduar nga dy personat të ndryshëm. Sa do tjetë Korrapi i qetë në këtë drejtim, duke pas parasysh që këngëtarja e parë ndoshta dhe mund të akuzoj për këtë gjë? Unë se kom kuptu, as hala nuk jam të kuptu që e ka kuptu. A i po thot se e ka falë, okej, okay, vërat, unë e kom pagu për këtë këngë. Rast që Korrapi si kom jepën, kom pagu për projektin, për videoklipin, tash ajo. Nuk është e drejtë, se kuptoj Korrapi ka mujtë edhe këngë tjera mi punu këngëtare strejtë, nëse ajo drejtu në studiot Korrapi. Pse bashkë njëjta? Po, mujtë edhe dikuj tjetër mja, po, nuk ka problem. Kjo nuk është, dhe më thonë, nuk janë të zgjedhur njerët se kujt duhet ose kujt duhet. Soj përket me dhejës kënga, këto mundemi me thonë tek postimi i parë që ka ndodhur para 4 vitesh, po jo njëjtën te Anita Musliu, sepse Anita e ka një javë ditë që ka nxjerr këngën dhe e ka 1500 klikime. Pavarësisht gjithave, Valbonës nuk do duhet të ngelte hatri për suksesin që Anita po e shijon me 2500 klikime në kanalin YouTube.